Përshëndetje dashumish, takohemi së bashku me Pa Gjurmë këtu në Report TV, ku këtë pasdite redaksia e emisionit Pa Gjurmë do të sjellë disa histori. Pas pak me mua në studio do të jetë një baba nga Berati, i cili do të jetë në kërkim të djalit të tij. Në pjesën e dytë do të sjellim një histori nga qyteti Korçës, një gjyshe në kërkim të nipit të saj 4 vjeçar, që ka humbur çdo lloj kontakti me të që prej tetorit të vitit kaluar. Por padyshim, disa minuta i kemi rezervuar pikërisht për pasaporta televizive, për persona të humbur që janë trajtuar gjatë në studion e emisionit Pa Gjurmë. Dhe me historinë nga Berati. Do të prezantojmë Gëzim Kicën, dashumish një 35 vjeçar i cili ka shkëputur çdo lloj kontakti me familjen që prej 10 marsit të vitit 2008 nga Greqia. Me mua në studio është baba i tij, zoti Kujtim Kica. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje të urojmë për emisionin. Të falenderoj zoti Kujtim që të kam këtë pasdite në studion e emisionit Pa Gjurmë, por fillimisht ne do ndjekim një material që kemi përgatitur për djalin tuaj. Një histori që është trajtuar gjatë në studion e emisionit Pa Gjurmë, me shpresën që mund të marrim lajme të mira. Mosi inshallah. E urojmë. Faleminderit. Ndjekim materialin dhe rikthehemi në studio. Historia e Gëzim Kica e ka piknisjen nga Berati, me destinacion Greqi në vitin 2006. Dy vëllezrit Olti dhe Gëzimi aso kohë 18 vjeç, u nisën nga Mali për të emigruar në shtetin fqinj. Me të mbërritur të dy nisën punën ndërtim. Pas 9 muajsh Gëzimi thotë vëllait se do të largohej për të bërë udhërrëfyesin e grupeve të refugjatëve të tjerë, për të kaluar kufirin ilegalisht. Olti qëndron në Greqi për të vazhduar punën, ndërsa Gëzimi kthehet drejt Shqipërisë. Merr në telefon të vëllain duke i thënë se i duheshin para për pasaportën dhe se ndodhej në Berat. Olti i dërgon 100 eurot përmes bankës. Mbas disa javësh Gëzimi rikthehet në Greqi, ku kishte edhe shtëpinë me qira në Janin. Pasi kishe filluar të merre me trafik klandestinësh për të cilët qendra ishte Janina dhe më pas i shpërndante në përfshatra ku kishin kontaktet e tyre. Gëzimi pikase dhe përfundon në burg. Dënohet me 45 ditë burg në Prevez. Më pas del nga burgu me detyrim paraqitje. Kthehet në Shqipëri në muajin janar të vitit 2007, ndërsa kishte ardhur letra për të kryer shërbimin e detyruar ushtarak. Nuk e përfundon shërbimin ushtarak, por i kthehet përsëri në rrugën e nisur më parë, trafikun e klandestinëve. Për të gjitha lëvizjet e tij vë në djeni, kunatin, taulandin. Gëzimi bashkë me grupin e klandestinëve transportonte edhe drogë, kundrejt parave. A i ishte gjithnjë në lëvizje, duke i pohuar kunatit të ti se jetonte bashkë me një shok. Në telefonatën e fundit bërë më 10 mars të vitit 2008, Gëzimi i thot taulandit se po shoqëronte një grup prej 100 refugjatësh, që nga ky moment nis kalvari gjatë i kërkimeve. Zoti Kujtim, kjo është historia e djalit tuaj. Dhe e nisim rrëfimin bashkë pikërisht me datën 10 mars të vitit 2008. Ai se bevu beti vetëm ushtria, atë e kapi policia ushtarake në 2008 në janar, në 5 janar të 2008-s, edhe e quen në Bonovi të Vlorës. Ati e në Bonovi të Vlorës nënti një muaj, edhe në datën 2 shkurta i ka iku në aeroparti. Iku për Greqi. E la për gjysëm ushtrin. E la për gjysëm. E kjall i ku e ashtu ushtrin, e la fare. Po? A ty përse, i ku edhe mori në Athina, ishte në Athin, kur mori telefon. Juve ju njoftoj si baba që e kishte lën ushtrin? Në tha. Erdi në shtëpi, erdi në Berat aty ku jetoni. Nuk erdi, i ku direkte i. Nga ushtria, nga Vlora. Në Vlora, në Bonovia. Po? Aty më merë në telefon, i thashune, e se je mirë aty, i thashune, ja, iku edhe 2 muaj, ja, ikën 2 muaj. Ika në reparti, tha, jam në Athin, tha. Po që a thua, jam në Athin, tha. Aty pasaj vazhdoj punën e tia. Po pse kishte lën ushtrin, ku vetëm pak muaj kishin gelur dhe kryente? A i donda dhe një vit e ca, se a i një muaj kishte berë. A, një muaj kishte kryer ushtrin. Një muaj një ushtrin kishte berë. Në janari deri në fillim të shkurtit. Një djalë i ri që nuk donte ta kryente këtë detyrim. Nuk e donte ushtrin. Iku kur më vjen një telegram në reparti ushtarak. Në gjukata, një letër në gjukatë e Vlorës. Vjen në komunë atje vetë. Nuk e marr atë komunë, atë unë letrën, nuk e marr. Edhe më thot ajo komunës mua, do da kthejmë prapë. Si duesh bej, thashu, unë s'di quni ku e kam, thashu, se kishte
Kërkohesh gëzimi. Kërkohesh atyre se... Shëllën shërbimin ushtarak po, për gjysëm, po? Po, a i kur ashtu kishikur, e, nuk foli me për 10 mars. Nuk foli me. Në april i pas teja ma dërguan atë letrën mua. E qartë, një muaj pas i kishit umbur kontaktet? Po, një muaj. Po? Edhe unë i thashe se i të komunës nuk e di ku a kam, i thashune. Ti më dërgon këto letrë. Letrët i kanë dërguar ata. Mirë, qoja prapi, thashune, nuk e di ku ashtu. Në atë ko pas teja, vinja dy polica. E qartë, po? Vinja dy polica dhe aty të shpia, më thonë mua ta, ku e ke qunë? Se di, thashune. Po ka qenë qeshorë. Nuk e di, thashune, se ku është. Ka ikur, po ben 2-3 muaj që ka ikur, i thashune, në 10 mars, i thashune, a i preu mardhenit, nuk e di, thashune. Aty, besteja, erë më tha, më firmos që këtë dokumenti, tha që ka mardhur unë këtu, tha. Po, që e kishte dorëzuar. Po, që e dorëzoa. Po? Po mirë, dhe shumë, bjerë, edhe firmosa unë atë letrë. Edhe më thotë që mua, shiko, tha, nuk ka ikur vetëm që një jotë, tha, në reparti, se ne në ka dërguar reparti, tha, po ka ikur një 10 veta, tha i. Po në të njëtën ditë, kur kishte ikur djali juaj? Po, kishin, e, kishin ikur një 10 veta, një 10 ushtarë, dhe. 10 ushtarë të cilet e kishin braktisur ushtrin, po, dhe ishin larguar nga reparti, e, po? Kishin ikur, ka ikur shumë, tha i polici. Se di, thashun, di unë pata oficerat atje qarë uajtën, thashun. Qyshi nuk i majtë në shtarë, ta, thashun. Qa? Për qa paguen ata, i thashun, ati? E, për bëjmë, për këmëhem një dy fjallë me të polici. Por e unë zdigja, thaj, po firmos pa këtu, ti thaj, sa që e rda unë këtu, thaj, e. Që e dërzoj letrën në familjen tuaj, po? E, po, me e firmos, a unë, e. Ti i kënë, thaj, si duesh, thashun. Po shiko, tha, në të premte, thaj, vjen ai prokurori këtu në Berat, thaj. Edhe i këta kohet, i thaj, prokurori ushtrisë si repartit. E qartë, prokurori që kishte edhe çështjen po, e tyre ushtarve që këshin braktisur, si shërbimin ushtarak. Si e quen atë, thashune, se po. I durrëm, tha mua që. E, vajta unë e takojnë këtë se i durrën. E qartë, po? E thashje, ore, po, si u beti i punët të qunit tim? I ku, qilketim tha mua filanin, tha shumë, gëzim kicën. O, tha i dini ju, i dini, tha i, pa nuk ashtu. Po mirë, në qovë se i di, unë, tha shumë, unë nuk duhet vinë këtu në përzyra të uaj, tha shumë. Ju realisht se... kishit umbur kontaktet me djalin? Ishte në qeshori e ca... Qeshori, që, vitit 2008. E, që mua betë me te. Po, o, quni umbi kontaktet dherin 10 mars. 10 mars, edhe e nuk qartë. E dijem. E pa mirë, do t'a gjejmë, t'a gjejmë, thaj, ja, do fusim në kërkim, kështu, thaj, do t'a gjejmë, thaj. Edhe me kaq, mirë, mirë, thaj, pa ik, thaj, se do t'a gjejmë. Edhe nuk më tha, asë më zgjidhi me i fjallë rrugë, ku do vete, ku do shkojnë, asë më ashtu. Pas ta, fillova të kaj... Do shta, prokurori që është jesë ka menduar të rinjë, të cilët kanë lënë ushtrin po, për gjusëm nga se frika, si terezine, janë aratisur. Tani, se di se si e kishtë terezini, po... Por në të vërtet, djali juaj humbi prej po, vitit 2008. Po humi djali se në 10 mars a i preu qeshtit, preu mardhenit, preu fjallit, preu tërë ato... Zhulli kontakti nuk, me ju. Nuk e dinim se ku ishte pasteja. Po? Edhe aty vinë pasteja në Berati, se isham Berat, edhe duke zbrita në otlak aty në komund. Po? Aty në kështë ardhë një letër tjetër në komund. Sërisht letrat vini për gëzimin? Vini në prokuroria e Vlorës, në Gjukata, në nea. Po unë nuk i merjem në fakt. Edhe i ashtu edhe i këtheni prapë të rezit tyre se si e beni. Në kuptoj. Edhe vete shpi unë e kur. Më thotë gruaj e mojë, se gruaj e kam edhe të smurë, nuk... Se është edhe mirë, e kam aperuar 3 herë edhe. E qartë, e kuptoj. Më tha gruaj, e qa bera ndje, po këshu këshu më thaj, tha shumë edhe nuk. Ka umër, atë da gjejmë ndje këtje, sa di e shumë me umë. E mi, e filluam kërkimet pas të e këtja, na i emisioni pare. E kuptoj, zë të kujtim,
E keni menduar ndonjëherë që shkëputja e kontakteve të gëzimit me ju mund të jetë pikërisht shkaku se ai mund të ndiqej penalisht nga gjykata e Vlorës? Ai nuk ishte ndonjë djalë kështu i keq me fjalë që ashtu, ai ishte shumë i ulët, shumë punëtor, shumë nuk e di se si ashtu, po megjithatë ai pastaj nuk jose korrekt me familjen. Shumë korrekt në kontakte. Shumë korrekt, shumë korrekt, edhe shumë i mirë, shumë me fjalë punëtor, po nuk e di se si ishte terazia, po sa tani ai emisioni pana thanë që është në Kret. E qartë, informacionet të cilat vinin, por jo se u verifikuan. Vinin, por përqendrohemi tek 10 mars i vitit 2008, ditë që shënoi dhe humbjen e zhollë kontaktin me djalin tuaj. A i me kë ka folu konkretisht me ju? Jo, asë një laf, deri në 10 mars i ka humë. Telefonatën e fundit, me kë e realizoj? Me Qunin, me Oltin. Me të vlajnë, me Oltin. Oltin që ka qenë në studio e mi. Po, me Oltin e ashtuaj. Se unë... Dhe i ka tërguar se ndodhej në Athinë. Në Athinë. Unë tani isham në punë, edhe kur më thotë Qunin mua këshu, më mori gëzimi telefon, edhe më tha që jam në Athinë, jam mirë, njëra këshu, po duhet lafos me maman, po... A i nuk lafosi faktikisht me temë, se Quni ishte në punë për vete. Dhe, nuk arriti do të fliste me nënë? Se arriti do të se nuk ka shu, se si e kishte të rëzim, se ku ngeci, se ku... Ndërkua, i mori me një numër telefoni, një numër grek, që a i numër rezultoi hapur edhe disa muaj të tjerë. Edhe bilez me atë numër, fliste edhe një femër. Përgjigjej nga ana tjetër receptorit një femër. Po, fliste një femër, po fliste grekse. Edhe Quni pasteja, bilezishim njërë aty në shpine, folje, po telefonje kisha mund, mi po unë zdijem të komunikoja grekse dhe jadash Qunit. E komunikoj Quni, ajo tha, gjimi është poshtë, tha ajo. Për gëzimin? Po, për gëzimin. Është poshtë, tha, të dyqani, tha. Edhe aty ishte muhabeti me këte, po nuk e nxori pas të gëzimi, nuk e nxori, nuk e ashtu. Si tha gëzimi që atë mora shpina njëra tjetër, nuk e di se si ishte të rëzia, po nuk e nxori Qunin telefon, ajo femra. Pra, dyshohet që në muajin mars të ati viti që humbi kontaktet me ju gëzimi, ka bërshketuar me një femër, për derisa në telefon është përgjigjur një femër. Po, po, po? Ajo bilez edhe... Edhe në kretë atje ku është u, bende zile njeri, po me atë numrin e Qunit. Po a ishte Quni, a ishte kjo femra nuk e disës. Pasa kosh ju kanë shqetsuar në telefon që binte zile e telefonit? Bas një vite ca, dy vite. Dhe ishte i njëti numër? Po. I njëti numër celular ku kështë marë gëzimi? Gëzimi. Edhe nuk e di pëse... U ashtu bëse, u mje i telefona, nuk e di se si pati të rëzi bëse. Nuk po binde me e, nuk po binde me zilu. U fikë si numër, u prish si numër, u ashtu. Pra, ka qëndruar i hapur edhe një vit pasi gëzimi umbi kontaktet. Edhe bende zile dhe nuk fliste. Nuk fliste. Nuk përgjigje i kush nga natjetër e telefonit. As njeri, as njeri. Një femur u përgjigjë. Muaj në mars të viti 2008, u djeli juaj kishte umbër kontaktet. Po, në prilli, në maj. Prilli maj i 2008-ës. Edhe fliste e femra. Po, se qa ishte se qyshe kishte të rezinë, a bashkjeton dhe me te. A ishte atje në puna, se di të rezinë se si e shupës të jesë. Kujtim, ju si baba, qëfar dyshoni? A kishte në një arsye djali juaj të mos kontaktonte? Sepse mënyrës e si po marrë feni, këto informacione që po prezentoni këtë pas dite, ti e përshtypjen që ati si ka ndodhë diçka e keqe në Athinë. Unë them këta që i mundet këtë edhe frikë në ushtria, që isha tek se mundet ashtu, po... Së ndosh penalisht? Do shta është trëmbur pikërisht? Po, atë them une, ati e kam piksunimin unë, ma se ka frikë në ushtria në ajo smera, ku i ndimë se si e ka të rëzin tani, po... Po që atë ka Po a i, edhe ma se di të rëzin se ka frikë, se ma kapin e fusin brenda, ku i di mëse si e ka atë, po... The mund të anin ajo, po... Edhe në janë tjetër, ma se i ka ngellu qefi, se a i kishtë edhe qef të blinde një fugona ere, kur ishte në atë në shpi, që... Të punon të e të blinde? Po, të punon të me fugon,
Po mases i kanë ngelur dhe qefi, mases ja bleva une, se unë ajtë ardhra kishem edhe se ja bleva i kanë ngelur qefi, të rëzi e tje se si e ka i punën të një do. E mendo si baba, se ndodhë është ta mund të keci një hatërmbetje me zgëzimit dhe ju? Po, ajo është, ajo deri sa shumë, ajo është, mase i kanë ngelur qefi, se a i më thoshte gjithmonë mua, do ma një fugon, thoshte i, se merdhe në njerë të shokve i, po? Edhe e punësonin këta, që bende berat fjerë. E punësonin këta, mirë po a i donë të ta merte vetë, ta kishte vetë fugonin. Mirë po se kishëm fuqin që t'ja blien fugonin atë ko, edhe ma se them që i ka ngellu qefi për këtë punë, dhe mund, ma se zdije dhe një dije. Dhe është larguar dhe po, larguar ka vendosur dhe, mos këtë kontakte më me familje. Me, po. Tani e i nuk ishte me hëndjali keqëshu se i punon dhe edhe... Plasim ishte pak shumë për punkor. Karakterin e djali tuaj. A i ka qënë vetëm 22 vjeqë në ato kohë kur humbët kontaktet. Po ishte shumë punëtor e shumë i mirë. Shumë i dashur me njerëz dhe me njerën me tjetëri me ishte shumë i e shumë. Po vetëm fiksimin e kishte vetëm të makina. Vetëm të fugoni e kishte fiksimin. Dëshironte që të blinte pikrisht të furgon dhe të punonte. E donte se zben furgonin, se bente berat fjer, edhe jepni në njerë këta shoferët që ikni me në i vend këta e jepni këtita. Edhe që thoshte jo, pëse të martë bocën, thoshte i duhet ta kem të timin, të kem vetë. Të blinte mjetin e vetë. Blinte vetë, po s'ki shumë fuqi të blinje ma ere. Kushtet nuk kanë qënë a ishtë të mira në ato kohë që po, ju... Nuk ishin kushtet se sa u ashtu, pasë ne së kishëm se unë aty ishëm. Ndaj, a i kalën dhe ushtrin, dhe është njësur drejt Greqisë, ka emigruar po, për të punuar, ka, për të siguruar këto para. Për një jetë më të mirë, mase, zdi se si e ka të rëzim, po a është martuar, a është bashketon, zdi e tani se si e ka të rëzim tani e ise unë për ato... A i sot i mbije 34 vjeç për 35 vjeç. Po, ka kaluar plot 13 vite dhe nuk e dim. 13 vjet. Nuk e dim çfarë ka ndodhur me fatin e djalit tuaj. E di pernia tani, çfarë themi, nuk. Na qan syri, na qan zemra që le gruaja njerë gruaja i bie edhe të fikë që e smuresh, nuk duron edhe dot, e bilis, unë du të amirjam sot, por nuk duron dhe dot, në ajo e lash. Dhe bëtë mirë që nuk e keni marë në që ose nuk e përballon do të transmetimin. Lese përballon dhe do të pa jash edhe smurë vetë njërës, nuk e ashtu do të. Ka probleme me shëndetin. Ka shumë edhe për të aperuar, e kam të aperuar tre herë, njëra në tjetërën edhe. Kështu që nuk e mora do të. Me gjitha të shkuara. Me gjitha të, falem deri, me gjitha të neve gëzojmë tjetë mirë e i edhe inshallah në telefonat të bëjmë, po të shikon jetën e ti atje, ku është. Vetëm një telefonat që të pak të tjetë gjallë, tjetë gjallë, atë gëzojmë, atë lusim, tjetë gjallë, se si e ka të rezinë e i. Dëko që regjia po në ndimon me fotot e gëzim kicës, kjo është djali juaj, po. Në atë kohë që ka realizuar këtë foto, ka qënë diku 21 për 22 vjeç. Po, vetëm 21 vjeç ka qënë atë kohë. Vetëm pak kohë për varë se të umbiste kontaktet, të dashumish, kjo është gëzim kica. Me lindja e ti është berat, aktualisht është 34 vjeç, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 10 mars të vitit 2008 nga Greqia dhe konkretisht nga Athina. Kanë kaluar 13 vite dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e gëzim kicës. Unë bëj thirrje dashurmiq, u bëj thirrje gjithë emigrantëve tanë që ndodhen në Greqi nëse e njohin gëzim kicën, apo edhe në qoftë se vetë gëzim kica mund ta ndjeki programin emisionin Pa Gjurmë nëpërmjet kanalit tonë në YouTube, është i lutur të lidhet me emisionin Pa Gjurmë. Ne kemi dy numra në dispozicion, dy numra që ndodhen poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Ndërkohë një informacion që erdhi zoti kujtim në familjen tuaj, erdhi nga një bashkëfshatar, mos gaboj, që e kishte takuar rastësisht në një stacion autobuzi. Ishte në Athinë, edhe pa i faktikisht nuk e dinte që gëzimi nuk fliste me neve. Që kishte humbur kontaktet. Po, nuk e dinte. Po. Edhe kur më kishte parë këtu muaj në studio, rallë. Ju dha me njëherë informacionin. Po, më tha muaj të shpio, orë, tha i ti, për qa ishe ti, orë, kështu i thash. Po gëzimi tha jetë akoa, unë tha i në Athinë, tha.
Po unë isha me makinë, tha e, se kisha me një dy punëtorë, tha e, po i kem në punë, tha. Edhe takova gëzimin atje, po nuk e thash gjatë se s'di jam gjatë, tha e, për këtë punë që e smerte. Edhe me ata, po pse si theti, tha, i thash unë, pse si theti, thash unë gjatë. Pra i s'din të gjë, që nuk din të gjë, gëzimi kështë e unë. Nuk di jam gjatë, tha e, që smerte telefon, tha e. Po edhe nuk nënta shumë me ata, tha e, se i ka, tha. Nuk lenda shumë se ishe, do i kemë në punë. Ky person që ju dha këtë informacion e ka njohur gëzimin, është rritur në një farë mënyrë me gëzimin, nuk ka gabuar, duhet të them. Po e njifte gëzimin, se i fshatar jon ishte, edhe e njifte gëzimin. Edhe nuk ashtu thaj, nuk e diem thaj, edhe nuk i rash gjatë me i fjalë thaj, që zbera mua betë shumë thaj, pa ta kova e përshëndet aty edhe i ka thaj. Një informacion që të bënd të abesosh, derisa e ua ka dhënë fëshini, po, i cili deklaron se ka takuar. Sa i e njifte, i e shërritur ati edhe e njifte, po tani, the mund tani me shpresa se i po ben rreth 3 vjetë e ca, 4 vjetë që mua betë. Po, për para 3 viteve. Po, që kishte ashtu. Edhe është një informacion i freskët. Po, për para 3 viteve. 3 vjetë. Mbrim. Edhe nuk... Po? A i s'kishte leverdiqe të gjinjende, zomës, më dhe ashtu... 2018 ka qënë, fundi viti 2018. Po, aty, 2017-2018. Se se maj mentë si vit këshu, po... 2018, si pas logarive, ku jepen shënja jetë për djalin tuaj, që është parë në Athinë, është shëndoshe mirë... Edhe... Po? Ca në thonë është... Me thashe theme gjamë që në ajatë pjerit, në te të kretë, në hanjatë kretë së ndje, thonë që kemi para ndje në hanjatë kretës. Që mund t'jetë larguar nga Athina, nga kërë qyteti, është vendosu në këtë ishë. Me thashe theme të dynjas, me thashe theme të njerëzve këshu që... Qëfar nuk bën vaki, pasi shumë shqiptar jetojnë në ishullin e Kretës? Shumë jetojnë, për nuk e dim tani të sakt, si si ashtu se lafe ka, lartë e poshtë, po tani sakt që ta kënë takuar, bilizë quni kështë folur njeri me quni në telefon, a i rrinë në Maltë, edhe i kështë të thënë e i që gëzimin e pashune në Maltë. Nuk e di të rëzimin. Këj person që dha këtë informacion, e nje familjen tuaj, e nje gëzimin, apo... Po, e nje se rri, jeton vetë në Maltë. Jeton vetë në Maltë. Po, për qëfar viti bëhet fjallë, tani afer? Pa, për një vit e ca. Para një viti? Po. Që i bje vitin 2020? Po. Pra, një bashkëpshëtar tjetër jep një informacion në vitin 2020, se është parë në Maltë, se jeton pikërisht në Maltë. Në Maltë, pash me i shokë, thaj, po edhe nuk takova, thaj, se unë isha me, po i kam përmpun, thaj, edhe e pash këshu, thaj, me i shokë, edhe i ka, thaj, po e njofa, thaj, që ishte gëzimi, thaj. Tani me të thënat e tia, kur të ashtu prap, thaj, do t'jap një foto të marim me telefon këshu. E qartë që... E, ta marin e i me foto këshu, po, se dita një faqunit. Uroj që tjetë vërtet djali juaj... Mase ishala, them une, mase ishala, po, mase zdijet, nuk e di se, tani, popli lëvisa, ndeja, këteja, mase ka iku nga Greqia për në Malte, njerën tjetër... E, qfar nuk mund të ndodhi, realisht? Nuk e di të rëzin se si e ka pasër, po, me një dhe te unë gëzojnë tjetë mirë njerë dhe... Mase zdijet, merë telefona, qysha tek... Merë guzimin, merë guzimin dhe... Mase, ishala, ne shpresojmë nga Pernia, nga Zoti, mase zdijet. Po me gjitha te, prap, ata shumë me shikojnë këshu, shumë thonë, thashe theme, po... Asgjë konkrete. Po nuk është tjetë sakt, a gjena, qysha tek, ku se... Se dim, se tani... Dy informacione që kanë mbritu në familjen tuaj, janë informacione që... Janë të freskët, po janë të... Edhe të besosh, të besosh, si janë fëshinjët ata që ua kanë dhe në këtë informacion. Po, që njojnë me i fjallë, po. Po. Tani, edhe qasë besë, tani tjetërit nuk i edhe, nuk i besohet, tani tjetërit, tani... E kuptoj. Edhe leverdi s'ka në që të gjenjën, po me gjitha të qatë themin e... Por a ju bi kontaktet nga Athina e Greqisë dhe një informacion i fundit e erdi pikrisht në fund të 2018-ës, ku një bashkëpshatari juaj të rgonë se e kishtë takuar rasësisht gëzim kitësën i një stacion autobuzi. Ndërsa në vitin 2020, informacion i fundit fare që ka ardhur, një tjetër bashkëpshatar vjen nga Malta. Po, për në Malta. Po,
por edhe nga Kreta, edhe nga ishulli i Kretës kanë ardhur shumë informacione, edhe në studion e emisionit Pa Gjurmë. Nga njaja e Kretës. Po, edhe nga Kreta. Edhe nga Kreta, po, tani se dim të përqendruar tani, se ku... A ndodhet në Greqia, ka dal nga Greqia? Po, a ndodhet në Greqia, ka iku në Greqia për në Malt, a? Qyse, se, tani, a i thot për në Malt, këte e thot për Greqi, se dim tani se ku... Se ku ka televizim tani. Por jepen shënja jete, jepen gjurmë, të cilat duen verifikuar... Po, mase isha laja e per njët, marin telefon, këshu, opa, tjetë gjallë, tjetë gjallë, ajo është, më e rëndësishme që mos ke ndodhë në diçka e keqe me fatin e ti. Edhe i të gëzoj jetën e tia, në që ose është martuar, i të benjë jetën e tia, edhe... Por ju i dhatë edhe arsye të zotë kujtim, atë që ju dyshoni si baba, pse nuk kontakton, nëse është shëndoshe mirë, se nuk kontakton, i dhatë arsyet, ndoshta një hatër mbetje. Po, mase atë e themune edhe 100% të ti ka mjenur. Por ka kaluar 13 vite. A i ka që 22 vjetë që në atë ko, sot është shërritur. Logikon në ndryshe, besoj. 34 për 35. 34 vjetë. Edhe ju mungon gëzimi në familje. Zemra në qanë, shpyrti në qanë, po he, që adi besh. Tani... Ajo, unë i urojnë të tërë dy njësje, ta të mlidhe në për familjet e tyre, po ja, që ndodhë ka ndryshe, e sapi, ndodhë ka ndryshe. Ata kanë e sapin e tyre, lidhe në ndeja, martohen e njëra në tjetërën edhe, të rëzit e tyre, pas të se si mundet të ashtua, i kanë arsye të qysha tek edhe, arsye tani se është vendi botës është ndë me gjitha te, po prapë. Informacion që më bërriti për para disa kove, në ua kemi vënd dispozicion ku dyshojsh se gëzim kica mund të kështë përfunduar në burg, ku dyshojsh se ditë shka kështë ndodhë në shtetin grek, kështë kryer një krim, por u verifikua, edhe ju të pa mundu për të bërë verifikimin dhe nuk ndodhet gëzim kica në asë një burg të Greqis. Absolutisht. Nësa i ndodhe në Greqi jeton i lirë. Absolutisht e biljes neve. Po. Si ishte i emisioni parë, në kanë thënë që është me letra të regullta. Është i paisur, me dokumenta të regullta. Po, me dokumenta të regullta. Po, sepse djali juaj për para se të umbiste, 10 marsin e vitit të 2008, ka qënë edhe për para në Greqi. Po. E njinte këtë vënd, njinte gjuhën, ka qënë i paisur me dokumenta. Gjuhën e dinte, pronarti kishte se punonte jo në fushë, jo ndërtime, jo ande, dhe i njipte pronart. Po. Edhe gjuhën e dinte mirë. Mi po, the mund të anima se ka shumë i venda, ka bërë letra, ka bërë dokumentat, e qysha tek është... Ne urojmë, zoti kujtim, që gëzim kica djali juaj tjesë shëndoshe mirë. Mase inshallah, mase inshallah, ja kemi lanë për njësë në dorë, mase inshallah, edhe ju e inshallah u beth për një brusë në katër anë, se po vuoni për këtë... Të falenderoj, sigurisht, të falenderoj. Ne po bëjmë të pamundrë, realisht, gjitha informacionet që vinë ti verifikojmë, dhe për para se të falenderoj që të pata këtë pas dite në studion e emisionit Pa Gjurmë, dua të mbyll me një mesaj që i drejtohesh djalit pas 13 viteve. Mesaj unë i drejtohem djalit ti me tërë atyri që kanë... I kur si djali im që inshallah u kthefshin për familjet e tyre, edhe në qovë se s'kanë të rezit të kthejen, të marrë njerë telefon, të marrë njerë baban, njerë nenën, vlana, këtë ta kenë më të rezitur, më të aftë që të marrë njerë, ata, të tërë ata, edhe ju urojnë të tërë, ata që kanë marrë, inshallah, mase zdijet, këtheja në përshpira, marri në njërë telefona, që isha të kështë tani. Eurojmë, zotë kujtim, unë të falenderoj që të pata këtë pas dite dhe shpresojmë që të përsilim lajmet mira për gëzimin. Falenderit, qumë. Ka ardhë moment i dashumisht ndjekim këshillat e biznesit, dhe rikthehemi bashkë në pjesën e dytë me një histori që na çon në qytetin e Korçës. Beje Ysollari dashumisht është nëna e 9 fëmijëve, por jeta nuk i ka kërsyer vuajtje kësaj 64 vjeçare nga qyteti Korçës. Ai do të jetë me mua në studio, pasi do të kërkoj nipin e saj 4 vjeçar, Ariel. Por fillimisht do ndjekim një material që kemi përgatitur pikërisht për familjen Ysollari nga Korça dhe rikthehemi në studio.
është nënë 9 fëmijëve, por jeta nuk ja ka kursyer vuajtjet 61 vjeçares nga Korça, Beje Ysollari. Ajo ka ulltuar nga jugu I Shqipërisë për në kryeqytet, ku do të ndaj me shikuesit e Pa Gjurmë, detaje prekse nga jeta e vështirë në fshatin Lozhan, ku lindi fëmijët e saj dhe sakrificat e shumta për rritjen e tyre. Çifti Ysollari merreshin me bujqësi dhe me ato pak të ardhura siguronin mbijetesën. Vitet në vijim do të ishin edhe më të vështira, me rritjen e fëmijëve dhe hallet u shtuan. Djali I dytë I çiftit Ysollari, Engjëllushi, ishte fëmia tek I cili prindërit patën edhe më shumë vështirësi, për shkak se zhvillimi I tij nuk ishte si I gjithë bashkëmoshatarëve. Ai sot është 33 vjeç dhe 4 vite më parë e prezantuan me një vajzë nga Gramshi. Nëna e tij Beje nxitoi që ta merrni në shtëpi nusen, me shpresën se kështu do të përmirësohej jeta e djalit të sëmur, por nuk ndolli siç priste. Pasi mes Engjëllushit dhe Silvanës, linden edhe problemet e para. Ajo nuk ishte divorcuar ende nga martesa e parë, që kishte patur me një djalë tjetër. Por edhe kjo bashkëtesë me 33 vjeçari nuk zgjati shumë. Jeta në një çati me prindërit e Engjëllushit do ta ndërlikonte edhe më shumë marrëdhënien mes çiftit. Silvana mësoi gjendjen jo të mirë shëndetësore të personit me të cilin po bashkëjetonte dhe refuzoi të kishte një fëmijë me të. Por pavarësisht kësaj, fati e deshi që gruaja të mbetej shtatzënë. Jeta në fshat dhe varfëria ekstreme e detyruan gruan që në javët e para të kësaj shtatzënie të padëshiruar të largohet përgjithmonë nga shtëpia. Djali erdhi në jetë në vitin 2017, ndërsa është rritur nga ema pa praninë e babait. Gjyshja e tij Beje vjen në studion e emisionit Pa Gjurmë pasi ka një mesazh. Ai është bërë gjyshe 12 nipërve, por për nipin 4 vjeçar ka një dhimbje në zemër. Në 4 vite të rritjes së tij e ka takuar pak herë. 61 vjeçarja ka një kërkesë për ish-nusen, e cila vendosi të shkëpuste çdo marrëdhënie me ish-bashkëtuesin e saj. Zonja Beje Ysollari ndodhet me mua në studio dhe unë e përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Sërgjetave. Ke ardhur në këtë studio për të kërkuar nipin 4 vjeçar. Kërkuar nipin tim që të bashkohet me djalin, se po bën 4 vjet. Që është larguar, kam thënë, se ishte e martuar. E nuk e dimi, vem me mblesëri, ishte e martuar, me gjitha te e pëlqyem, na I bërë një grua. E pëlqyem, e morë, mdej një 5-6 muaj, 7 muaj shumë, mdej me mua, e mësonja, se nuk e dinja se si ishte. E ma na tha që bërë aksident. Karen me makinë, tha e bërë aksident. Se I të shumë... Pra, djali juaj, Engjëllush, u martua me Silvanën. Me Silvanën. Ndodhi me mblesëri. Me mblesëri. Për para disa viteve. Po? E das nuk I bem kështu, se nuk ishim. Edhe ta fukare njëshin e ne fukare njëshim. E qartë. Edhe I thash unë, si që ishte martuar kjo, kur erdhi në shtëpi aty, tha unë jam me martuar. Po e bem... Për... Si e martuar? Ishte martuar njëherë kjo. A, kishte qenë Silvana po, njëherë martuar. Njëherë martuar. Po? Edhe I thashun të vesh që te kish divorcin se nuk bëhen cilibrimet, I thashun. Se nuk e normale, ka registruar, as djala, as dje. Nuk bëhen cilibrimet, I thashun. Kjo e quam neve që të jite cilibrim, pa jati nuk deshte. Ku e di unë se si e kishin alë, se ishin afukare një, dushin me lekat të ishin këto cilibrimet. E qartë, ti dëtoj gjukatës Silvana për të bërë divorcin? Po nuk ishin. Nuk ishin para. Leka që të ishte divorcin. Pra, edhe pse u martua me djalin tuaj, ajo figuronte ende me celibrime me burrin e parë. Nuk e di, ai bëri me celibrime me burrin e parë, me neve nuk ishte bërë as celibrime asgjë. E qartë, po. I thashë si divorcin se nuk bëhen celibrimet. Po, e kuptova. Edhe jemi larg shumë nga Korça, 3500 lekë që paguaj makinën, që vëm në fshat një herë në ditët. Një herë të vesh, një herë të ska fugona të tjerë. Po? Edhe qova gjenë në Korç, e I pa në ato puze Gramshit, edhe I thash, I divorcin, edhe hajde, merë në telefon e të marim gjenë dhe prapë. Si që ku kjo I tha, I ati tha, nuk për divorcin, se s'kishin para. Këto. Nuk ishin para, e qartë, I drejtorës gjukatër ishte... Silvana, për të kryer divorcin po, nuk me ishte burin leka, e parë, po? Se I kishte tërë vëlezit, një 3-4, I kishte kështu të smurë. Por, kishte fëmijë nga martesa e parë? Jo, nuk kishte fëmijë. Po, kur e morë Silvanën nuse në shtëpinë tuaj,
ju e dini që ajo kishte qenë një herë martuar. Na tha një herë kjo që kështu po ka bërë aksidente dhe është një herë martuar. E bëm për Kabul, se dhe unë djalë nuk e kisha. Se çfarë kishte djali juaj? Djali tim ishte që i vogël, 4-5 vjeç. U bë 6, 7 e çova në shkollë. Çova në shkollë ky i te tutat. I te tutat edhe nuk thosh as la foste dot. Asje, e linja rrugve, e linja djalë që i rrita fëmijët. Pra, Angjullushi ka pasur probleme. Probleme. Vazhdon të ketë probleme? Po, tash e, sa vjen më mirë. I trashet, djaku mirë, po lafos nga një qikë shu, po edhe mikte. Mikte për shpis. Zunja Beje, po pëse vendose të martohet djalin kur nuk po, ishte i aftë? Po, doktori këshu. Tha letë se duhet edhe të martohet, apo gjej një njëtha. Edhe unë, me mblesëri, ma jetën të martuar, të martuar, tash unë, vetëm të shkojnë mirë. Edhe ajo nuk ishte mirë. Kishte probleme dhe si vana? Kishte probleme dhe ajo. Probleme të shëndetit mendor, apo... Po ku e di unë shëndetit mendor, se një që lartë, në dhomë lartë, në krevat si që ishim krevat që... E, i thash, unë ndëroj i qarqaf, ndëroj këte, tash... E mësoje? Ajo, e mësoja për mirë, për rejnë, këllante, fshinte, që ati ati i silte, që ati ati i linte. Merte një pjatë të qënë të në bajnë, që të lante në qezmët. Me gjitha të unë e mësoja gjende, se më vinte keqë. Sa vjeqë ishe Silvana, ku erdi nuse? Nuk e di, nuk e kam pyetur. Nuk e pyeta. Si, nuk e di e sa vjeqë ishe nuse? Nuk e kam pyetur. Po djali sa vjeqë ishe? Djali ishte një 29-30 vjetë. Silvana ka qenë më e vogël, normalisht. Me vogël ishte. Po? Me vogël ishte. Dhe ju mundoheshi ta mësonit? E unë mundoja ta mësonja. Edhe për punët e shtëpis? Kjo ishte plaçka të shtëpis, që ishte atje, jo të tonat. Të sajat? Të sajat. Po? Ishte të sajat, kurse të djalit nuk ja ishte, jastekun e... Kur bënte punët e shtëpis? Kur bënte punët e shtëpis. Nuk ishte këlefat, qarqafe që ti ndronte, se tash unë... Ajo ka pasu probleme me shëndetin mendor. Probleme, nuk... Nuk ka qenë aftë, edhe për të kryer një martes. Edhe i thosha unë, mi vinte në gardiropt, të gjitha ato, plaçkat e palara, mi funda ti. O Silvana, i thosha unë, është banja atje, që në lavantriqet e futi atje, thashun e ti lajmë, thashun. E ndimonja, po nuk... Ik një gjikundi këshu që te doktori, i thashë, unë beju një lakror, djemëve se duan bukë, se s'kisha, shupat i kisha të martuara. E qartë, ke qënë... Djemë, 5 djemë, 6 djemë, një e kam të martuar, edhe këta që e lamë, sashtu... Ju me Angjullushin qëndronit, edhe me nusen? Unë i kam me Angjullushin, ati djalimat është në Tiranë. E qartë, fëmijet kanë njësur jetën e tyre, fëmijet e tjerë, vajzat i ke të martuara? Në të vajzat, se 5 djemë i kam pa martuara. E, të 5 djemë ti ke pa martuar? 5 djemë i kam pa martuar. Pa punë, pa gje, vend malor. Vend malor. Konkretisht në qëfar zonet të Korçës? Në Mesmal, nga komune Lozhanit. E qartë. Sa zgjati martesa mes Silvanës dhe djalit tuaj? Po, ja, po ven 4 vjetë. 4 vjetë, 4 erë që kam vajtu, që e kam, por në shpi nuk në kam pranuar në shpi, vetëm një... Po, sa që ndroj Silvana në shpin tuaj? Nja, 6-7 muaj këshu. 6-7 muaj? Qëfar ndodhi që... E kishtë ngelur e rendë. Nuk e dija se kishtë ngelur e rendë. Si qiku... Kur thuaj kishtë ngelur e rendë, do të thosh shtatzënë? Shtatzënë, kishtë ngelur shtatzënë, se i temi e rendë. Fletë në dialektin e zonës ku jeton, po? Edhe... Si qiku ajo e nga thanë në telefon. Po? Nga thanë në telefon që këshu ka ngelur e rendë. Zotit a gëzoj thashun edhe... Kurse burri i thaca lafeta. Ta gëzoj me atë për Silvanën. I tha atyre njëzve që nga mërnin telefon. Po? Të uroj e ta rrit një gëzua e tha po me atë që e ka, tha. Se nuk e dimim se ishte shtazan, kuriku. Nuk e dini që ishte? Nuk e dimi, e i tha buri ashtu. Pasaj në morën në telefon. Pra ju nuk ishte të sigurt nëse... Nuk ishim sigurt, se jo si që martua... Ishte djali juaj baba i fëmijës. Po, a ju i kanë gjarë, e kisha fotografi në qantët, që na i dërguan që andej, vajti një zonjë këtej, se ka marë nusën e djalit andeja, edhe ja kishte dhe një qantë e fëmija kësaj, zonjës nga Mesmali, edhe ishte këtu e se a ju djali e morë me makine, kur vajtëm që e pamë. Po, ndalemi pikrisht e momenti që Silvana ikën nga shtëpia juaj, që ta kuptojmë qartë historinë, qëfar ndodhi që Silvana vendosë të ndahet edhe nga djali juaj dhe të kthehet në familjen e saj? Silvana nuk do që të ndahet, se e do djalën tim.
E do, edhe unë nuk kështu. Po, i thashe si divorcin e më serdi me kjo. E, ishit ju që në i farë mënyre e larguat nga shtëpia? E, ishim neve që të jite divorcin e të vinte të gjende kjo. Po, pse nuk e ndimuat ju? Do shtë atë të drejtosh? Ne s'kishim për vetën tonë. Nuk ishim për vetën tonë. Se kjo ka qenë arsye që e keni në i farë mënyre dubuar nusen nga shtëpia? E, mësonja. I vinte lartë, unë tha po, në ngella, shta zane, tha unë, tom artikën, tha e ti bje barkut, bam, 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 pëdha. Po jo me Silvana, thash unë, si to ti bjeshti? A s'ka pasu probleme serioze, Silvana? Nuk e di, a që i thoshin. A keni quar ndo njerë tek mjeku për të vizituar? Jo, ne kam quar ande, nuk e di, unë nuk e qova këtu. Por gjatë kohës që e kishit nuse në shtëpi, nuk ishe kontakte me krushit? Jo, nuk e di. Me nënën, me babajnë e Silvanës? Për problemet që hasje me Silvanën. Ka nërë dujere, që nuk në the i tha buritim, i tha sjems. Po? E ti jati, të erdhën 3-4 veta ata, erdi i vëllaj, erdi i jati, erdi e ema, erdi edhe një motërsh. Po, njerëzit e Silvanës, po? Njerëzit e Silvanës, i pritëm, ne i mirë. Pasaj në mëgjes të ikë në orën gjasht, ikë në fugoni, për në maliqë, në korqëm. Po? Edhe thangë të tash i topi me një kafe. Beja o Silvana unë, që ta... Ta shigonja, ta benja, beja o Silvana, e dhe, a mos ma pinë, tha mua, tha këta, tha. E po zinte për të rriste. E për pjetë pasaj, në përshkall se kisha katë parë, katë dytë këshu. Po, shtëpi, po? Po, është dy doma lartë. E i ku për pjetë në përshkall, bam, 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 përshkall ta, ja. Më Silvana, po qarë benë, tha shumë, me se ke baban aty, nenë aty, gjitha aty. Beju kafen, se ti e nuse, tha shumë. Po? Ta beju në tash i kafen, tha shumë. E, mirë, iku, e panë edhe ata, e panë që po të rrisë. Ata e dini realisht që vajzë atyre kishte probleme? E dini, po nuk para në thanë, që këshu. E unë thash me gjitha te, unë të të ndimoj si qupën ti me që kam, të shkoj me te, të bëj. Normalisht, e more përnusën e djalit. Vetëm ka që kam faj unë, që kure nisa, i dash gjypin e saj që kishte që nga qupëria, e nuk i dash të si mu prishë mendja, nuk e di. Për këte kam faje dhe i kam thënë e tijatit, kur kam vajtu që kam parë djallë. Nuk të kuptova, për qëfar i vendosë? Për një gjypë, gjeke. Po, për një gjeke, po? I ta zhvish këte, Silvana, thashëm, po, haq ma priti mendja dhe mua. Po, pëse, qëfar të keqe kishte që veshi? Vish një gjeke, mos e vish këte të gjatën, thashëm. Po, pëse, qëfar, ku qëndron e keqe a këtu? Ku e di, nuk e di se si u Ka qenë me i mira, i si duket. Po, nuk ishte i mirë, jo, nuk ishte mirë, se unë të t'i mernja, me sa kisha mundësi të t'i blinja dhe robe, dhe o kja varsen ti me që ma blenë fëmijit, varsen, edhe ja thash asaj. Ajo, ditë në dytë, ku e ke varsen me Silvana, thash unë? Nuk e di, ajo e kishte këputër, e kishte hedhur. Edhe më sa shtu me pasta. Por, ndoshta, veten mund të bësh me faj si ju dhe familjarët. Veten e daj me faj që si dash atë gjypin. Jo, ndoshta jo për atë gjypin, se nuk është në një problemi ma. Nuk e di vetën pra te, them unë. Jo. Që e mbaj fajin, se vetën pra te. Nuk është këtu faj, zonja Beje. Asë disha, asë besha, asë dhja. Për një gjyp, se nuk veshi gjypin e vajzëris, por jo atë. Ndoshta gabimi që ndronë tek ju dhe tek familja e Silvanës, që ju i martuat. Kur ata kishin probleme me shëndetin mendor dhe janë të dy të paft, mënyrën se si ti po më tregon sjelljet e Silvanës në familje, a i kishte shumë probleme, nuk ishte aftë të krijon të familje, a i kishte nevoj për kujdesje, dhe jo të si dhe njetë fëmijë dhe të kujdesej për fëmijët. Kujdeset më shumë se kishte dhe djemët e tjerë, kurse djalën e madhë, se më lafoste, krushka. Më lafose, tha, kam djallën e matë, po bënd 8 djeta se sa në burkë, tha, që e morë një gjetë në këshu, tha, dhe i dha një qamë, tha, atjetha, me droga, se me se, tha, edhe sota në burkë, tha, e i mbeti penjë kasaj, edhe për Silvanë, edhe për djallën që ka brenda atje. E kuptoj, familje që ka shumë probleme. Një djallë ju ishte mbytur, në ujrët e gremshit, edhe një dyta shi i ka në shpi. E qartë, e O, nena, kur vajta unë, nuk vajta në shpi brenda. Do ma tërgosh edhe momentin kur e këta kuar për e të parë nipin. Silvana largohet nga shtëpia juaj, sepse ju i thoni që a e du të shkonte të bënde divorcin me bashortin e parë, që është mëse normale. Po, nuk e bënde, nuk e bëjt divorcin. Për shkak se s'kishte para, nuk e bëri. Dhe ju nuk e morët më në shtëpi sinuse. Nuk e morët më Silvana në shtëpi. Jo, ajo që ndrojt e familja e saj, në gramsh. Me kamje, me skamje, i rritën, ata e ben,
edhe djali që u bë 4 vjet. Ju mësuat më vonë që ishte shtatzënë. Po. Por nuk e besuat që Silvana kishte. Nuk e besonja. Nuk e besonja. Që baba se mund të ishte djali juaj. Po. Pse nuk e besove? Pastaj kur shohi fotografitë, kur shohi fotografitë e djalit, djali i ka gjarë djalit. Po pse nuk e besuat në fillim që ëngjëllushi mund të ishte babai? Aq ndenja ajo dhe nuk u duk se kishte ngelur shtatzënë. Ka ndenjtur mjaftueshëm për të mbetur shtatzënë 6 muaj në shtëpinë tuaj. Po nuk dukshe, nuk dukshe. Kur e morët vesh lajmin që kishte mbetur shtatzënë? Pasa kosh që si qiku ajo, a e vizituan, kush e di, e vizituan. Kush i mori në telefon dhe ju dha lajmin? E motra, me tjem nishin. Me tjem, se tash ka vdekur. U gëzova, u gëzuam. Ta rriti gëzuar. Po, ëngjëllushi djali, kur e mori vesh. Me keme me dorë e ëngjëllushi, pastaj u gëzua shumë edhe ëngjëllushi, edhe nga që është kështu. Ka probleme, ka po? Ka probleme, edhe pinte. Pinte, pasaj e zinte qante, më ikte, më bëhen u të vare, më të bëhen këshu. Orë birë të shunë. Djali le të rritet. Ne nuk i themi se mos ajde asaj. Ajde, po nuk e len e motra me tjatin. E do Silvanën djali juaj? Po tashi, e do. Tashi i themi unë për irë të djalit, për irë të djalit. Se ka lindur e një qëpë tjetër ajo, se me ke. Ka lindur e një qëpë tjetër tashi, ka 2 vjetë, se sa nuk e di. Është martuar sërish Silvana? Ishte martuar, edhe kishte lindur e një qëpë këtë tjetër, se ku ishte martuar nuk e di, nuk e di. Ka lindur e një qëpë tjetër. Ma bjen keqë që familia e ka marrë më qafë Silvanën. Shumë, ku vetëm e i ta qupa time, se ishte qupa me mua, që vajtëm në gremsh, zura makinë, taksinë. Për të takuar nipin? Për të takuar nipin, se kishte datë linjen. Dhe ma tërgo, kur takove për nipin. Edhe, për e të pare kam vajtur i kam takuar në shpi, po kjo e motra më thoshte mos hajde brenda në shpi se nuk të le babi ta. Edhe djalit im nuk vinte se kishte çiftin, edhe thoshte sa të mbrasin ata të tjerë ashtu janë tha. E kuptoj. Për shkak të kësaj ndarje u prishën edhe marrëdhëniet mes jush dhe familjes Silvanës. Po. Edhe vajta unë atje e takova djalën, se i mbante edhe kjo e motra. Sa ishte djali në atë kokur e takove? Ishte i vogël, tashi po lafos. Është 4 vjeç sot Arieli, po? I mbushi në 19 vjet. Dërgoj që Rigjena ndihmon me fotot e Arielit, jemi kujdesur, kemi mbuluar imazhin, ky është nipi. Po, ajo është. Ja kishte edhe 2 foto. Po. Ajo Silvana dhe ajo motra nuk e di se a ditë shkruaj ajo, se djalit im nuk ditë shkruaj. E në një kishte shkrojtur ca gjera këshu kujtim, po të dërgoj, se qarë kishte shkrojtur në fotografin e tia, po ma ka marrë qupa në Korçë, në Porodinë, ma ka marrë atë. Kurse këte e mbaja unë, në qantët. Me kënë gjanë, Arieli? Me tjatin. Në gjanë shumë? Në gjanë shumë me tjatin. Por, djali juaj, ëngjëllushi, e ka takuar të biri? E kemi takuar, 4 ere kemi takuar. Në 4 vite, 4 ere keni takuar. E i thotë djali, Ariel, hajtë marri babi, në Tiranë, në Tiranë, se në Korçë nuk ashtu, se jemi larkë. Si që isha unë e smurë, me tension lartër, me zemër, me gjuri në që mejtët këj gjuri, më kam bërë tregjil pera. Dhe shikoj se ke probleme me zdi që ndronë dhe në karike. Nuk ashtu, më ashtu koka, pa më djenja iqë. Kanë të djali se në ka lëshuar një burë në shpi. Në Durrës. Duhet bësh e fort. Qante djali, miku mamaja o babi, vetëm im shoqë ishte dhe djali matë. Djali, mesmi se kam 5-6 djemë. Po. Edhe unë pandinja, nuk e di se si i rash. Qa ty morën qupën telefon, se nësë kemi as makinazje. Mori qupën telefon, ta është mamaja smurta. Ku erdi qupa dhe djali, ta mamaja pas ka vdekur, ta. Por nuk ashtu pasaj më morën të doktori. Po sot jeni mirë me shkëndet. Në mërzes, për i piva i lachet të shika. Unë e kuptoj që ju e vuani të gjithë situatë, nuk është e letë, ju jeni bërë gjyshe, Arieli është nipi juaj dhe e besoj që e doni atë fëmijë sepse është djali djalit. Edhe se s'kam, nuk kam edhe ndaj. Edhe doktori më vizitovi, më qovin la prak në i zemrës, në fikiriu që e falenderoj shumë. Doktor, më ka thënë, më dhe numërin e telefoni, si do të besh me këto ilaqe, po më jep të ilaqe pa masë. Kurse në Korçë, mora një makinë 20.000 leka, kisha pandje më shkevi mora gjia, natë, në orën 3 natës. Të të rrisë një fëmive, ishin la flinin. I të rrisë një burit, o mirë veta ishtë ndjente, nuk ndjente, se isham një divan këtej, im shokë një divan këtej.
e më nethe. Po ma shkrevi gjaku, shqyri tha doktori, pasaj mori një makinë, 20.000 leka, gjenë lojan, qenë lojan, më qovi në Korçë, kjo doktori. Më dhe rekomandime, më qovi atje, më shikoj, më futë në oksigen. U bera mirë, pasaj erdi qupa që nga Tirana, nuk të lem me ta këtu, tha, se kam vojtur shumë, që në qupën e madhe kam vojtur. Ke pasur probleme me shëndetin? Probleme, më merë një nujë shpatën këtu, që më jithin me shiringë, dy a tre që më futur shiringë në shpatu e qa ere në qupën e madhe. E qartë, e kuptoj që ke pasur që gjithë jetës probleme, zonja Beje, por ti në këtë studi ke ardhur për nipin, për Arielin. Për nipin kam erdhur. Ju pengojnë të atakoni sot? Vemë që e takojmë. Po? Vemë që e takojmë, në shkruan të kuj djali i smotës kësaj, në shkruan të që të bashkojnë e... Po? Jo, dajua, e motra, ka djallën. Nipi, e kuptova, po? E na shkruan të në telefon djallit tjetër, se unë s'kam këshu telefon djallit voglë, që është 23 vjetë. Ke telefon të thjesht, e kuptoj, po? Edhe i shkruan të pajtë, dhe takojnë njerë, tha, të bashkoj, tha, me djallë, tha, se gjuna, tha, vuan, tha. E kuptoj? Vuan, tha, dhe e unë, po, thoshte kjo që mos hajde, mi thoshte se nuk ju do babi, tha. Nuk u do babi këtu, tha. Ja të vini në gremshta, që të silë një djallë në gremshta e t'i beni shpi në gremshta. Unë po të kisha për në gremshta shunë, ata të dy taftë nuk janë, tha shunë. Të dy taftë. Nuk janë. Pra, ju kanë kërkuar që të bashkojnë? Që të bashkojnë, tha, po t'i kemë këtu në gremsht, që t'i beni shpi në djallit në gremsht. Por, ndërko, a ishte martuar Silvana me dikë tjetër dhe kështë silë Beri djallin, pas djallit, beri vajzën. Kam për dhe vajzën. Po, kush kujdeset për fëmijet e Silvanas? Se Silvana nuk besoj tjetë aftë. Jo, kujdes që e ema që i ka vdekur. Edhe penki kam betur asaj, vetëm kishtë ale Silvanas, e të djeme se një jumbjët. 5 vdekje, tha, a ju jati vajzës. 5 vdekje nga u benë, tha, brenda një muaj, tha. 5 vdekje, tha. Dhe rëndë për atë familje. Rëndë. Po, sot kush kujdeset për Silvanën? Po, këto të motrat, e vetëm një vëlla kanë të qenë, nuk e di se ku e kanë të ashtë, se kur vajtë atë këtë radhur, nuk e pasha të vëllanë. Pra, ju kanë kërkuar që të bashkohet djali juaj me Silvanën? Të bashkohet, po të vijë e thotë në gremsh që ti ta kemi ne për kujdesin. Po, kush e ashtu atë? Po, djali juaj prano? Dëshiron djali juaj të shkoj dhe ti? Jo, në gremsh jo, se nuk janë taftë. Nuk janë taftë? Ka marrë vendin, po bend 12 vjetë, ka marrë një 200 metro vend, ma lëshovi një burë, me pak leka, një kodrë aty në mërzes, edhe mbeti pa berë. Kurse djali matë, e ndimuan të kunetrit, se i kishte nga Greqiande, e ndimuan ata, i danë 5 melon, e ngriti një kata ju, djali matë. Kurse mua mbeti pa berë. E kuptoj, për shkak edhe të ekonomisë. Zonja Beje, por ju çfarë kërkoni? Kërkoni ta merrni nipin dhe ta rrisni vetë? Për rreth të nipit, që mos rrihet rrugëve djalit. Arieli, po. Arieli, ta marrim edhe thashun, të vete atje thashun, mos më ndihmojnë thashun, të mbaj një shtëpi për djalët e ti kem krahun atje. Sa ti jam unë gjallë. Të rrinë shtëpitë veta, em djalin edhe çupën prit të çupës që ka me tjetrin. Pra, jeni e gatshme që ta meni sërri Silvanë në nuse, edhe pse ka si ndjet një fëmi tjetër. E, është ashtu, le të shkojnë të dy, vetëm për këte, nga skamja, nga... Po, Arielin, e keni takuar, 4 herë më the. E kam takuar. E ka filluar të flasi. Flet. I keni bërë vizita djalit, ndoshta mund të trashgoj së mundjen e nënës dhe babajt, urojmë që tjetë mirë. Miresh, mirë. E kërkon babaj? Ajde, Arielin, të marinena, aj E tha, o babi, tha, që nuk mbleve makinë, tha, si shdesha unë i makinë të madhe. Se i blinja unë, kur vajta ushqime, shekjer, mëra pension, 200.000 leka, ja kam bler ushqime. Shekjer, vaj, makarona, salam, tovit e dukjani nëna, vetëm salama. E morat, ku është dukjani o birit ashunë? Ja bleve gjitha ushqimet? Ja bleve gjitha ushqimet, i bleve 2 pal aklete, i bleve 2 pal komplete, i bleve kanatire, i bleve bluzë dhe tolë. E qartë, si një gjyshe që mori gjithë pensioni dhe i shpenzoj për nipin. E i shpenzova, më vjen shumë keqë. Afrohet me ju, Arieli, ju do? Na do. O nena, tha, kam kjeftë vete në lodrat, e qua në lodrat, ata djemë të dajot që ka
të smur. Na i morën djalën, tha. Na i morën djalën, po ikni shpejt, thoshte, na i merrni djalën, thoshte, se na i vodën djalën. Ata smur. Pra, ju keni ardhur në këtë studio pasi kërkoni të ribashkoni sërish të djalin me nusen. Vetëm edhe dy fëmijët, ku një është nipi juaj, ndërsa vajzën tjetër, Silvana, nuk dihet me kë ka sjellë jetë. Nuk e di se me kë ka sjellë. I thoshte çupe madhe, tha, po me kë ke këtë me Silvana, tha. Kur bera Arielin, tha, bera dhe këtë, tha. Ashtë e pavedishme, fare. Kur bera Arielin, tha, bera dhe këtë, tha. Edhe i thoshte uengë, çupe madhe me të motër, me mozën, se një e ka në Greqi, ajo deshte që t'i bashkomim. U bënë që bënë, tha, t'i bashkojmë, tha. Po nuk dojshte kjo dhe i jati. Ndoshta bashkimi mund t'jetë më keq, e keni menduar ndo njëherë, sepse ata mund të sjellin sërish fëmijë të tjerë në këtë jetë, janë të paftë, të dy të kujdesen, e keni menduar ndonjëherë këtë, ndonjëherë niseni si një nën që të bashkoni djalin me nusen. Po, të... Por ndoshta kjo mund të jetë një keqje për ta. Për ish të djalit, për ish të djalit. Për ish të djalit, si mos e lejnë djalin, se për të dhe nuk na japin. Nuk ua japin. Jo, nuk na japin. Edhe djali i thotë, pa mamin unë nuk vi as dikundi. Nuk vete as dikundi, thotë, pa mamin, djali. Normalisht, ai është fëmijë. Është fëmijë dhe riti, në do të qëndroj me Silvanën. Pa pirë, pa gjepa, nuk u ini kujdesuar të ajo. Mire kishte, prate, se u kujdesuar e ema që e mbante, edhe e motra, që është me qira vetë. Unë ta uroj me shpirë, zonja Beje, që të bëhet me e mira. Rofsh. Për djalin tuaj dhe për nipin tuaj, por edhe për Silvanën. Po, po, e cila, edhe ajo, e di që janë të dy. Është pavedishme. E di, që të dy ashtu janë, të dy ashtu janë. Ne për e të parë, për e prezentojmë historinë e familjes tuaj, familjes Ysollari, dhe duha të ambyllë me një mesaj. Një mesaj... Burri nuk deshte, se thoshte, unë e ditë asë si ishte, ne e kishim, o mërveti, thoshte, se mërveti ka e mirë. Pra, bashkëshorti juaj nuk do që të bashkohen. Bashkëshorti tim është gjunata, shumë, si talem djallën të ashtë, pa martuar djallëni me djallë, e talem rrugve djallën e dhe... Ndoshta, ka të drejt bashkëshorti dhe duhet ta dëgjoni. Po, ka të drejt, po. Më vjen keq për djalët. Por mund të kujdeseni për djalin. Por gjithsesi, unë të falenderoj zonja Beje që të pata këtë pasdite në studion, ne do mbetemi bashkë në kontakt me shpresën për të ndihmuar dhe dua ta mbyll me një mesazh, një mesazh që nuk e di kujt i drejtohesh. Ndoshta familjes së Silvanës? Familjes së Silvanës i drejtojmë që të bashkohen e të shkojnë e të mëngjojnë mua të dy, me që i ka fëmijë, vetëm ti bëjmë një copë shtëpi sa të se nuk kam takat, se jam 5 djem pa martuar, 5 djem pa punë. Pa punë janë. Ja kuptoj, kushtet në cilat jeton. Kushtet që jeton. Por, je një nën që ka ardhë këtu pikrisht për djalin. Për djalin. Se më mikë të djalin. I cili është bërë baba dhe kërkon të bashkosh, djalin me nusen të jetojnë në një qati. Si qishin. Gjithsesi urojmë të bëhet më e mira për ata, unë të falenderoj dhe të mbetemi bashkë në kontakt, zonja Beje. Falenderoj që të patë në studio. Buri sot nuk e di se kam erdhur këtu. Do jetë një surprizë kur të ndjekin në transmetim live. Nuk i thash, ku je ja tovi, thash unë tovi, se na ka lëshuar një burrë vendin në Durrës, po them këtu. Edhe kam mbjellu linja y, edhe lajti, për bashkë punim, si që më morën që pa nga që mos të shumë në shatë se je e smurë, mbete shande, nuk të vim do të gjerande. E i kishtë e thënë djalit qupës këj buri. Më gjenë njeri e tha që ta fut në shpi, ti bejë shtëpinë e ta legalizoj. Asë më berë një kontratë, po se si ma ka berë nuk e di. Do flasim pas kujtave, ndoshta të ndihmojmë edhe ne për këtë çështje që po has probleme. Kontratë natu e ka me vete si e ka shkojtë, po nuk e di. Pa tjetër, edhe në përmjet avokati tonë do të ndihmojmë. Të falenderoj, zonja Beje, do mbetemi në kontakt. Bashkimi nuk mund tjetë me e mira, duhet a mendoni edhe ju më gjatë këtë gjë. Por do flasim edhe pas kujtave. Ka ardhur momenti ndjekim sërish këshillat e biznesit dashumish, do rikthehemi në pjesën e fundit. Jemi rikthyer në këtë pjesë të fundit dashumish, ku do të prezantojmë këndin e pasaportave. Kemi nevoj për ndimën tuaj të qëndroni me ne derin në fund të programit, pasi do të prezantojmë 4 histori, 4 persona që kanë humbur kontaktet me familjen. Maksim Trimi është 34 vjeç dashumish, vendlindja Gramsh, ka humbur çdo kontakti me familjen në qershor të vitit 2014 nga Selaniku i Greqisë. Kanë kaluar 7 vite dhe familjarët ende nuk kanë informacion për Maksim Trimin. Ne kemi përgatitur një material për të kuptuar rrethanat e humbjes dhe rikthehemi sërish në studio.
Maksim Trimi rezulton në skedën e të humburve që prej qeshorit të vitit 2014. Me origjinë nga Gramshi që herët kur ishte ende në shkollë të mesme, emigroi ilegalisht drejt Greqisë nga Mali. Atje ai bënte punë sezonale si çoban në qytetin e Selanikut, duke qenë se vijonte shkollën e mesme në Shqipëri. Në vitin 2012 martohet me Marjetën nga një fshat aty afër. Pasi u martuan, shpërngulen nga fshati Kisht për në rrushbull të Durrësit, për të jetuar në shtëpinë që jati i Maksimit, Bariu, ja kishte dhuruar të birit. Çifti bënin një jetë normale, ndërsa në vitin 2013 erdhi në jetë vajza e vet me Casey. Kur dukej se çdo gjë po shkonte mirë, nisën dhe konfliktet e para mes çiftit. Marjeta e nxiste Maksimin për një jetë më të mirë, me pretendimin se nuk i pëlqente mënyra si jetonin. Maksimi punonte, ndërsa jati e ndihmonte me ushqimet që i sillte nga fshati. Por bashkëshortja e shtynte gjithnjë Maksimin, që ai të emigronte si më parë drejt Greqisë për më shumë mundësi ekonomike. Pas debateve të vazhdueshme, Maksimi vendos dhe detyrohet të emigrojë në maj të vitit 2014 për në Greqi, ilegalisht nga Mali. Vendoset aty ku kishte qenë edhe më parë, në Selanik. Gjatë kësaj kohe flet me familjen në Shqipëri, si dhe me të vëllant që jetonte gjithashtu në Selanik. Arbeni tregon se kishte vënë re një ndryshim tek i vëllai Maksimi, i cili ishte bërë tipi mbyllur në atë periudhë. Telefonata e fundit nga Maksimi u bë më 30 qershor të vitit 2014 me bashkëshorten Marjetën. Familjarët bëjnë denoncimin në policitë të Selanikut, ndërsa rasti është bërë publik edhe në emisionin analog në Greqi, Fosto Tunel. Ndërsa pronari ku Maksimi kishte punuar atë kohë, u pohoi familjarëve se i riu nuk ishte shkuar më as për të tërhequr rrogën. Përveç mungesës së kryefamiliarit në familjen Trimi, tashmë kur Maksimi mungon fizikisht, familjarët e tij nuk dinë se ku ndodhet mbesa e tyre Casey. Pasi bashkëshortja e Maksimit, Marjeta, tashmë ka krijuar një tjetër familje, nga një marrëdhënie shumë e hershme më parë se ajo të martohej me vetë Maksimin. Kjo është historia e Maksim Trimi, dashumish, ky 34 vjeçar nga Gramshi, i cili rezulton i zhduku për familjarët plot 7 vite. Telefonatën e fundit ai realizoi nga Selaniku dhe më pas nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Maksim Trimit, ku është dhe babai i një vajze Casey, ku familjarët e Maksimi nuk kanë më informacione as për mbesën e tyre, për postë që kanë humbur Maksimi, kanë humbur kontaktet dhe me mbesën e tyre Casey. Ndërkohë rigjia na ndihmon me pasaportën televizive. Ky është Maksim Trimi, dashumish, 33 vjeç, vendlidhja Gramsh, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 30 qershor të vitit 2014 nga Selaniku. Kanë mbritur disa informacione në studion e emisionit Pa Gjurmë, ku dyshohet se Maksim Trimi mund të punojë çoban në disa fshatra të Janinës, na kanë çuar edhe në Gjirokastër, por ne ende nuk kemi një informacion të sakt dhe Maksim Trimi, ky 34 vjeçar, rezulton sërish të humbur për familjen. Unë bëj thirrje dashumiq, nëse jini Maksim Trimin, keni informacion, jeni të lutur të lidheni me emisionin Pa Gjurmë, ne kemi dy numra në dispozicion, dy numra që ndodhen poshtë ekranit tuaj, por mund ta shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Do të kaloj në një tjetër pasaportë televizive, do të flas për 36 vjeçarin nga Lezhë, Nikolin Kumllaj. Ka humbur çdo kontakti me familjen në vitin 2011 nga Greqia. Ndiqni materialin që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Nikolin Kumbullaj humbi gjurmët nga Greqia në vitin 2011, aty ku ai bashkëtonte me një shtetas angleze. Vajza me emrin Renata jetonte në shtetin grek, kur krejt rastësisht ishte njohur me djalin nga Lezhë. Nikolini bënte vajtje ardhje rrugën nga Shqipëria në Greqi për të takuar me të dashurën e tij. Dersa lidhja tashmë po konsolidohej, vajza vjen në Shkodër ku takohet me familjen e të dashurit shqiptar. Të dy nisën bashkëtesën, e cila zgjati afro 3 vite. Bashkëtesë e cila do të finalizohej edhe me celebrimin e çiftit në vitin 2010. Por kur dukej se gjithçka kishte marrë drejtimin e duhur, në vitin 2011, një vit pasi kishin bërë celebrimin, Nikolini dhe Renata vendosen të ndahen. Pa bërë ende një divorc, djali nga Lezhë humbet gjurmët krejt papritur nga Greqia. Fill pas këtij momenti, edhe pse kishin vendosur të mos ishin më bashk, në vend të divorcit bashkëtuesja e denoncon të dashurin e saj si të humbur. Asgjë nuk u mësua që nga ai moment për Nikolin Kumbullën, i cili ka më se një dekadë që nuk bëhet gjallë. Historia e 36 vjeçarit lezhian të dashumish Nikolin Kumbullaj, i cili u zhduk në rrethana misterioze në vitin 2011 nga Greqia. Telefonatën e fundit ai realizoi me të motrën në Shkodër dhe më pas nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e këtij të riu nga Lezhë, ndërkohë që regjia më ndihmon me fotot që na ka vënë në dispozicion familja. Ky është
dhe dashumishin Nikolin Kumblaj, ai është 36 vjeç, në kohën që humbi kontaktet me familjen përpara 10 viteve ka qenë vetëm 26 vjeç. Në fakt, përpara se të humbiste, është ka pasur një konflikt Nikolin Kumblaj me një person ku ka ndodhur një krim realisht. Në rrethana misterioze zhduket edhe 36 vjeçari nga Lezhë. Unë u bëj thirrje të dashumish, nëse njihni Nikolin Kumblaj, keni informacion, jeni të lutur të mos hezitoni, por të lidheni direkt me emisionin Pa Gjurmë, pasi ky 36 vjeçar nga Lezhë kërkohet nga familjarët e tij në studion e emisionit Pa Gjurmë. Unë uroj dhe shpresoj që të marrim lajme të mira për Nikolinin me shpresën që ai të jetë shëndoshë mirë dhe të ndodhet diku, ku e theksoj dhe njerë që telefonatën e fundit e realizoj me familjen nga Greqia. Nuk dihet konkretisht qyteti ku ndodhej, por ka deklaruar se ndodhet në Greqi. Do të prezentoj në këto momente një histori që na çon në ballë, që një humbur, që rezulton një humbur për familjen që për vitit 2002 dhe kam fjalën për Eduard Alia, i dashumiq, 43 vjeçari, që telefonatën e fundit e realizoi me familjen në datën 31 gusht të vitit 2002 nga Greqia. Kanë kaluar plot 19 vite dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin Eduard Aliaj. Do ndjekim material dhe rikthehemi sërish në studio. Eduard Aliaj është i riu që sot është në skedën e të humburve, që prej vitit 2002, 16 vitet e tij të zhdukjes mbajnë ende në ankth të zemrat e familjarëve, për fatin e të cilit nuk dihet ende asgjë. Ishte një 25 vjeçar aso kohe, kur u zhduk pa lënë gjurmë nga Athina e Greqisë. Eduardi kishte emigruar edhe më herët drejt tokës helene, për një jetë më të mirë, sikundër çdo shqiptar tjetër. Në vitin 1998, ishte pajisur me dokumenta greke dhe shpesh herë kthehej në Shqipëri për të takuar me familjarët e tij. Viti 2000 ishte viti kur ai u martua me bashkëshorten e tij Eglantina, me të cilën kanë edhe një djalë, Julis, sot një 18 vjeçar, të cilin nuk e pa më, a dhe i cili humbi kur ai ishte vetëm 2 vjeç. Familja Aliaj në atë kohë, një familje re e kompletuar, vazhdonte jetën normalisht në qytetin e vogël të Ballçit në Mallakastër. Eduardi vijonte të bënte jetën si emigrant në Greqi për të siguruar të ardhurat të tjera për familjen e tij të re, të sapo ndërtuar. Në shtetin fqinja i punonte në firma të ndryshme ndërtimi. Për shkak të shumë viteve atje, Eduardi shpesh zëvendësonte dhe pronarin e tij grek, Sotir Papulas. Ky i fundit pati ardhur edhe më herët në Shqipëri, në korrik të vitit 2002, një muaj para zhdukjes së Eduardit. Me premtimin se do të rikthehej përsëri më 19 gusht, Eduardi nuk u thye më kurrë në Shqipëri. Ai njofton në telefon familjen, duke i thënë se nuk mund të vinte pasi ish pronari i tij ndodhej në komisariat. Ishte një nga netët e fundit të gushtit, kur Eduardi shkon në shtëpinë e dajës së tij dhe i pohon donikës, nuses së dajës që të nesërmen duhej të takohej me pronarin grek, i cili do të dilte nga qelia dhe se i kishte premtuar një punë tjetër. Të nesërmen në mëngjes, Eduardi dhe donika pin bashkë kafenë e mëngjesit, pak përpara se të takohej me pronarin e tij. Pak minuta më pas dikush e merr në telefon dhe ai largohet, duke pohuar se po shkonte të takohej me pronarin, i cili do të dilte nga burgu. Ishte data 31 gusht e vitit 2002, kur për Eduardin më pas nuk do të mësohej më asgjë rreth fatit të tij. Familjarët komunikuan edhe me Sotir Papulas, ish pronarin e Eduardit, ndërsa ky i fundit u ka pohuar vetëm faktin se Eduardi kishte mendje për të ikur në Belgjik. Me zhdukjen e Eduardit, edhe familja e tij ka disa vite që jeton jashtë kufive. Djali, i cili sot është 18 vjeç, jeton në një kolegj në Itali, ndërsa u largua bashkë me nënën e tij 2 vite më parë për të jetuar në Brindisi. Kështu ka humbur kontaktet Eduard Alia me familjen e tij që në vitin 2002 nga Athina e Greqisë. Ju bëj thirrje dashumish edhe për Eduard Alien, ky 43 vjeçar nga Ballçi, nëse e njihni, keni informacion, qofë anonim, të lidheni me emisionin Pa Gjurmë, pasi familja ka plot 19 vite që nuk ka asnjë informacion për djalin e tyre Eduard Aliaj. Ndërkohë do të kaloj edhe te pasaporta e fundit dhe do të flasim për Mario Muaj, një 42 vjeçar nga Tirana, i cili ka humbur kontaktet me familjen në qershor të vitit 2007 nga Holanda. Do ndjekim materialin që kemi përgatitur pikërisht për 42 vjeçarin nga Tirana dhe rikthehemi në studio. Historia e Marino Muaj është kthim pas në kohë. Në vitin 1993 emigroi drejt Hollandës, në vitin 1998 pajiset me dokumenta, ndërsa në nëntor të po këtij viti merr në shtetësi nga shteti holandez.
Gjatë kësaj kohe njihet me emrin Naim Bashaj si kosovar nga Peja. Telefononte familjen rregullisht duke i thënë nënës së tij se do të vinte në Shqipëri, kohë në të cilën erdhi në vitin 2005. Qëndroi për 2 vite në vendlindje dhe në 2007 niset përsëri drejt Hollandës për të rinovuar dokumentat. Në 98 shkova në Holland tek djali, jetonte në qytetin Dinsperle. Ndaj ta 6 muaj ishte shumë mirë me shtëpi, me punë, me pasaportë të rregull. Jetonte bashkë me shoqërinë, mirë po ky e mori më përpara pasaportën se shokët dhe Holanda i dha hyrje, i dha punë të gjithë mirët. Ndaj ta 6 muaj erdha në Shqipëri. Pastaj vajti jati, babai i Marinës, ndajti dhe i 3 muaj. U këthyje, pastaj erdi djali, nuk shkoj më tha. Më, mi po, jati tha që duhet rinovuar pasaporta, iku pastaj në 2007, u shkëputa. Me të mbërritur atje u mor me të gjitha procedurat që i duheshin. Jo, iku në një qytet tjetër se shtëpia aty ku isha që jetova dhe unë 6 muaj ju prish dhe e quajnë 2 orë më larg. Në qershor të vitit 2007 Marino nënshtrohet një operacioni në këmbë për të cilin del me sukses. Nga spitali ku ndodhej telefonon familjen duke i qetësuar se shkonte mirë me shëndet. Pastaj komunikuam deri në qershor të fund qershorit 2007-s. Në fund qershorit ishte komunikimi i fundit. Kam nga 2007 deri tani nuk kam asnjë lloj komunikimi, asnjë lidhje. Ju lutem më ndihmoni. S'dua asnjë tjetër veç të gjë. Shoh fotografit, po inshallah do Zoti më ndihmon. T'ja dëgjoj edhe një herë zërin. Baba nuk është më. Iku me mendjen mbrapa. Të lutem të pak të në unë të të shame si. Asë që së duha nga të një mirë. Të lutem të thua që jam gjallë. Ska probleme dhe në qovë se nuk do të komunikosh me mua, ta bëj halal në natë të duha shumë. Ti e di sa shumë të duha o birë. Kjo ka qenë dhe telefonata e fundit bërë nga Holanda, e Marino Muhaj. Qëndrimi i tij për afro 2 vite në Shqipëri, rikthimi në shtetin holandez dhe më pas është dukja pa lënë gjurmë, është itinerari që kaloi në misterin që mban, i zhdukur habitshëm pa lënë asnjë gjurmë. Dhe vetëm Zotit i lutem në atë ditë që djali im të më tregoj që merë frimë që është gjallë. Të lutem birë. Mos më harro shpirtin. Ska më stem tjetër vëtre. Falenderi. Shqyqyrë që është hapur kjo emision. Që të shohë dhe unë këtë djallit. Falenderi. Radhe televizionit. Që po e bëm të sakrifis për mua. Kjo është historia e Marino Muaj, dashumish, këtë 42 vjeçar nga Tirana, i cili humbi zhvilloi kontakti me nënën e tij në 2007 nga Tilburgu i Hollandës. Në Hollandë ai njihej me emrin Naim Basha nga Peja i Kosovës. Unë i bëj thirrje gjithë shqiptarëve që jetojnë në Hollandë që e kanë njohur Marino Muaj, por që njihej përsërisht dhe njëherë me emrin Naim Basha dhe kishte fituar të gjitha dokumentat në këtë shtet si një shqiptar i Kosovës, pikërisht nga Peja e Kosovës me emrin Naim Basha. Kush ka informacion, është i lutur të lidhet më njëherë me emisionin Pa Gjurmë, ndërkohë regjia po shfaq fotot e Marino Muaj, fotot cilat na ka vënë dispozicion nëna e tij, që nuk ja ka dëgjuar zërin prej 14 vitesh. Uroj dhe shpresoj që në ditët e vijme të marrim lajme të mira edhe për Marino Muaj. Dhe kështu dashumish kemi ardhur në fund edhe për këtë pasdite, për të ritakuar sërish të bashkë nesër me të tjera histori. Ju vazhdoni qëndroni me ne, pasi pas pak do të jetë kolegja Megi Sotiri me hapësirën live. Bashkë miru pafshim.